kur janë planet për të nisur bisedimet? Një periudhë konkrete? Periudha konkrete për fillimin e bisedimeve, natyrisht që nuk mund të saktohet tash, për drejsa ne kemi nevoj për një dialog me Bruxellin, për dialog me Beogradin. Duhet të përgatisim mirë dialogun, dhe unë pres që të takohem me pasardhësin e zonjës Mogherini, zotri Borrell, në mënyrë që të përcaktojmë parimet se si të ecim për para dhe dialogu i arshëm të mos dështoj. Për marrëveshje me Serbinë, duhet të ndryshoj shumë më te për Serbia sa Kosova. Për çështjen e kufive, pa të diskutim me zotin Rama, ka mbështetur për idenë edhe çfarë që ka pasur zoti Kaçi. Nuk është kryeministri obligat Shqipërisë për shkëmbim territorial dhe gjithashtu ne angazhohemi për marrëdhënie të mira fqinësore me Serbinë dhe dialogun e ardhshëm me Serbinë do ta udhëheq unë si kryeministri i Republikës së Kosovës. Do të jetë në ndodhje së shpikit në Bruxelles, ku do të jetë? Së pari kemi dialogun me Bruxellin për dialogun me Serbinë. Unë mund të parashikoj që ky dialog do të filloj para zgjedhjeve në Serbi që janë në pranverën e vitit arshëm, mirë po nuk mund të prisni marrëveshje para zgjedhjeve me Serbinë. Ne e vendosim substancën për mbajtjen e marrëveshjes, për të cilën duhet të ndryshoj Serbia, është si shumë më prioritare se sa afatet e ndryshme. Zoti Kurti, për këtë kuadër, zoti Kurti. Tarifa 100% me qeverinë e re zëvendësohet me reciprocitetin e plot politik, ekonomik dhe tregtar me Serbinë. Zoti Kurti, nga Serbia lutem. Po ta lëm Serbinë flasë herë. Sa i përket koalicionit tashëm qeverisës, këtë zë jashtë përfundim procedurave, certifikimit, sa ka për afrim me LDK-n dhe kur pritet formalisht? Ne kemi ekipet tona punuese, të cilat për fushat të caktuara po i harmonizojmë programet. Pra edhe për ekonomin, arsimin, shëndetësin, mbrojtjen e sigurisë, antikorrupsionin e kështu me radhë. Por gjithashtu edhe ekipet tona po bisedojnë për ndarjen e përgjegjësive, funksioneve dhe ministrive. Por kur të kemi rezultatet konkrete, do t'ju njoftojmë. A do keni mbledhje për bashkë qeverie? Do ta vazhdoni traditën që ka nisur zoti Rama me ministrat e tjerë? Jo vetëm që do të kemi mbledhje për bashkë qeverive, do të kemi edhe më shpesh, por do të kemi edhe zbatim të marrëveshjeve. Sepse zbatimi i marrëveshjeve është pjesa më e rëndësishme e marrëveshjeve. Ju urojmë në fund zoti Rama përfitore? Po, natyrisht. Ai ka të qartë. Nuk ka pas. Po sikoni në zgjedhjet në Kosovë, lëvizja e vendosje ka dalur e para dhe në bazë të gjykatës kushtetuese të një vendimi të vitit 2014 presim që presidenti i Kosovës pas certifikimit të rezultateve që ma jap mandatin mua, që më në fundë dhe bëjnë në i punë të hajrit, edhe unë për 15 ditë formoj koalicionin e ri qeverisës.